Taksistët legal do të paisen me tabela të verdha, e për këtë, ata do të duhet të plotësojnë disa kushte, të kenë licencë, të paguajnë tatim dhe të japin fiskale. Kjo është një ndër masat që u miratua mbrëmë nga qeveria me propozim të Ministrisë së Ekonomisë për të luftuar konkurencën ilegale të taksistëve. Bekteshi tha se me miratimin e kësaj mase përmbushet edhe një premtim i qeverisë. Pikërisht edhe qëllimi i vendosjes së tabelave të verdha është që edhe qytetarët vetë të shohin se cili taksist i plotëson të gjitha kushtet, cili taksist punon dhe vepron në bazë të ligjeve dhe ka licencën për kryerjen e asaj veprimtarie, por njëkohësisht do të lehtësohet edhe puna e inspektoratëve, se vetëm në atë mënyrë edhe ato munden më lehtë të identifikojnë taksistët ilegal. Për këtë propozim shprehen skeptik disa nga taksistët të cilat i pyeti televizioni 21. Merka e dobra ku ima rabota. Si masë është e mirë vetëm nëse punohet. Ne me çfarë pune të meremi? Më kanë ngelur edhe 8 muaj deri në pension, kam dhënë 13.000 denar për vazhdimin e licencës. Gjysma e taksive janë ilegal. Ku janë inspektorët? Punojnë ndonjë gjë ose jo? Ndodhë që edhe ata që kanë licencë 20 vite të mos paguajnë asgjë. Firma ekziston, ata nuk paguajnë asgjë 20 vjet dhe në fund marrin licenca. Si mundet ashtu? Unë nuk mund të kuptoj. Mendoj që nuk do të sjellë ndonjë ndryshim. Njeci ka qenë deri më tani. Të gjithë jemi të shënuar, ajo është e mjaftueshme. Por edhe ata që kanë licencë, edhe ata që nuk kanë, të gjithë tashmë janë bërë verë dhe bardh. Ajo nuk është në rregull. Do duhet që verë dhe bardh të jenë vetëm ata që janë të licencuar, e ata që nuk kanë licencë të mos mund të na i marrin ngjyrat. Nuk besoj që do të sjellë ndonjë ndryshim. Për posmasës për taksistët, Bekteshi paralajmëroi edhe subvencionimin nga ana e Ministrisë për blerjen e veturave të reja dhe subvencionim për ndryshim të derivateve. Bekteshi njoftoi se është parapar edhe vendosja e afisheve ekologjike në vetura.